Falendej që keni arë sonte. Qeta, shtit përmenet kolegji, më kujtohet ajo. A po atë më pisa atë është ka në boni vaki? Vëde. Mërdhina që ke Republika Dominikane që në kaloj edhe Filipinit. Se tamon kem tamon të mramë që shna ka hi e neve. A ishim në barabart me Libanin. Një par pik Libani, Libani luft për ditë Beirut. Së shka kena me bo? Do më thonë që këtë testi pisa se ju për dini, bëhet në zansa, va? E profesorëve kur kom ju bo? Sa da e shkollin të arsant mi bo? Po ma mirë së për rizikojnë për rrimë me qëta në zansave se për dalim të mramët. A dhe kesh një kapak, se unë e folje, boje, se ta shdo më thonë që ashtu, ku këmsu se ti tuk që keshe. Alt Trade Center është bashkëpunëtori unë në gusht, ndërton banesat kualitative në Linda Premium Residence në Prishtinë, kompleks i përkryer me standarde evropiane. Në katalogjet që i kemi këtu, do më thonë, leqi i përmbahet kësaj, po ka edhe elemente shtes të cilat quhen finishing touch, pika edhe përfundimtare edhe matë bukra, me finesë, Alt Trade Center, falimderit shumë Alt Trade Center, së bashku jemi të lumëtër, letësoja thët vetës dhe personave të dashur jetesën. Kalon e komoditet. Falimderit Alt Trade Center. Pije energjike, jo alkoholike, prodhim Shqip e Jona. Vendore Kosovës. Pit Power, prodhuar me dashuri nga BBF kompanisë. Logani saj është të ndronë mendjen, të ndronë gjendjen, kjo paketim i ri, ambalajim i ri, Pit Power, Shqip e Jona. Falimderit shumë, Pit Power, dhe për, oh, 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 thojnë ku ka, qka që ku ka, pjedini, ani, kolë zetin e leqe, dhe kjo, oh, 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 shakive që pekesh, ta shbeta bje dhe ty një Pit Power, dhe do që ku lata, Rubito dhe Madella, edhe kjo produs vendor, super high kualitet, Gjemili me njëherë, reagon, mu ka bo si do senzor, do kjera që e kanë, si ta përmend, tit, gëzuar. U qova. Kemi son të dy mësafir të veçant. Do të flasim, thash, për një tem të rënd, për fëmijet shqiptar të vrar në Kosovë, për hezitimin e shumë faktorve qëft tont, qëft edhe të huj, për hezitimin që kjo që është që të zbardhët, të dënohën, ata që i kanë bo, do të flasim edhe për pisen se që të dujën edhe profesor, do të flasim edhe për veteranet, se që të dy edhe kanë marë pjesën luft, nuk po zgjas, për shkak se pëmëdhimet koha mi o marë këtëre dy mësafirve që sonë të i kemi, se fundmi kanë botuar librin Fëmijet Martir të Kosovës, ta shkanë me nashtjelu. Ashtë pak, jo pak shumë, po kënë me në animu ju me duartë rukitje, këta me spjegime briljantë të tyre, e unë me ndonjë pyetje, sonë të shbesoj që kemi hapsirë me ju përmbajtë qendrës emisionit me kjesha, si, po s'kali dhe kjo është pjesë e jona, një ofë shto, një ofë shto, sonë të është emision tipik shqiptarë, ftojmë në skenë, në sret plana dhe hanem shahe i lozi. Hajde u bëtuja! Mësusa, am shojta vetë me vetë, pëse ta prishara atë lykjën e shpis? Jo. Ku rinjë ta në përshpi gjithë ditën të mponu edhe në sretin e për të rejnë, am ledhë fakte, në sret a mujte? Po, shumë mirë, falim dhe. A je mirë? Tesën shkëllqyshu. Kumës me senë mirë, me këtë rinjë, ka së të mërgulluash me, ha? Në sretin e së mdali! Nëse ta pjabojmë, së kërë në parodë, da që rrinë minëm ti qëshje, apë ullëm? Me të pjabojmë shumë letë, që është të dëshme. Nëse të plana. Ku këni një që të zohë para 20 vjetë? Në radio. Në radio. Cile në radio? Kosova e Lirë. E, ku Kosova e Lirë? Deri dikon. A, nëse ta shkela me të ngusa. Bo në vishë me na kujtu dhe njëherë, qëshë i ke thonë ato, edhe mes ne pehim për kanë qifë. Jo flet Kosova e Lirë. Jo flet Kosova e Lirë. Shka bërë në mësuse?
Si çfarë zoje kemi sonte? Faleminderit, çishme të mësuse, mas bukri, mësuse. Mësuse është termi më komplet për gjithë profesionet që janë të nërësim. Në më thënë, keni qenë, tash jeni në pension, mësuse e gjuzë dhe letërsisë Shqipa, apo? Po. Që tash sonë të gabimet, boj nuk shesëpemi të dëgjënë mu mësuse, se une nuk foli mirë, po kërësoja foli kuptushëm. Ajo është me rëndësi. A është me rëndësi ajo? Po, se bukur shumë na i kanë bastar dhe u gjuhën. Kush? Që di vëlla veç, tritë po i një, ta kom jepë, ma ke jepë, ja ka dhonë, mëstaninë, do fjallë. E që kemë mëstaninë, shkaj bje mos ta dëgjënë, ja, bje në gjuhë letrore. Po këtë s'po kuptojmë kur gjohë. Okej, fëllëmë, këllëmë. Këllëmë të rëbësh, herë ato. Bastardhem, bastardhem. Bastardhem, okej, hadi pak të ndrojmë fillimin e emisionit, a bënë qatë test pisës në qesin sa i kemi mësus këtu, edhe ta diskutojmë. Anadela dhe në letë në altë, po, bravo, bravo. Kosovë është, a bënë ba, që kjo ku ka, a bënë mi këthy, marë. A bënë la mi këthy, qevla, qevla. Ta shqybjemi ledzu kështu juve, Gjermat, pisa, ta shojmi herë Kosovën në altë rënditëne. Urnëm suse, urnëm sus. Kush ka faj qëtu? Ka faj edhe pushteti. Pse? Po më brenda një kohë shkurt i ka ndru 2-3 programe. Në mas pari kushtet elementare si kemi, s'ka lokalt me aftushëm, e i marim reformat që s'mujmë mi zbatu. Në svet? Për fat, kështë që ashtu ashtë që shtatë profesoresha, njerëzit e gabuar në vendet gabuara. Për mas me shkretu krejt, me thonë njerëz gjysëm analfabeta, duke ju dhe hequr sektorat më të ndishme të Republikës e Kosovës, të kësaj Republike të një shteti më të ri në Evropë dhe në botë, i cili është la me gjaku në fmive tonë, e babalarve, nënave dhe motrave tonë, dhe përëndaj faji fatkesisht për mbetet për her të dytë edhe kësaj rrave dhe jetim si duket. Njështë në mesin, nga pidim krejt, kush për banë? Dhe përëndaj është për të quditur, thjesht pse nuk përmarin mësim pak prej legjende së gjallë Majlin Dakelmendit, që është krenari e komit burë. Në pjedestal të sportit, është krenari e komtarë, dhe përëndaj, për du të them, duhet thjesht me marë shamboj, të shambojt më të mirë të mundshëm, edhe ata jenë plot të tjilë i kemi. Po, arsimi, arsimi, ura për toke, përkallzojnë edhe rezultatet? Absolutisht, qeveritët një pasnishme i kanë fajtë, pas luftës në Kosovë, e në veçanti ministrat e Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Në veçanti. E nëzansat? E mësust? E prindrit? Absolutisht, fajtë është i përbashkët. Po pra. Por në të nivelli me i lartë, i hierarkia duhet me i kërku. Mësuse? Mësuse, diska desha me thonë. Krasim me gjeneratën tonë, gjeneratën e fmive tonë. Fmit e sotëm janë shumë, shumë ma të zgjuar se që kanë qenë ata. Por do të me ditë me... Me kanalizu. Me kanalizu, me punu me ta. E fatkeqësisht, krejtë mësuset tash janë me fakultet. Po. Unë tash s'po di, a është faj mësuseve, a i prindve, a i fmive. Vesh mësuse dhe fakultet, bashk kujti teket sot krynë. A krynë, a blenë, a... Që thonë, me vish me skellë kere, sa ke registru magistraturë, e krynë gjithë qysh, përpore nuk përpon bashkështu. I kam tash ma tri, dy, një pabineq, djali vajt, dhe ata shpesh i gjenë gabimet e mësusës. Dhe djali po më tregon, ta babi gabim. Po me qëllë mësusja ju ka lonë që apo mund dhe në ju me dalu. E, mirë, unë si që njësër i tregojt. Mos i të rego se po të adreqe, po me... Po ja shtojnë. Po më mande. Unë e kam një... Ajo është bindja ime. Ndo është ta gabimi maj madhi joni, si shtetë, është që janë hjekë shkollat normale. Shkollat normale kanë qenë bazë për mësusë. Unë e kam kry normalën, mande shkollën lartë dhe fakultetë. Shkolla normale
në kam su gjitha metodikat e landve. Pa. Edhe me të vërtet, ti s'ke mujtë më shku në orë pa u përgatit si duhet, edhe dersa nuk e ka kuptu fëmija atë që ke dash me ja për qëtë, nuk e kemi lanë. Mm-hmm. Edhe mu më duku që ajo ka qenë. Një, e dyta, ne kemi pas inspektor të arsimit. A ka sot? Nuk di, më duku që s'ka. A ka? Maqedoninë shku pa tje po. A ka dhe në Kosovë? Po i mashtrojnë i shtinë me nej kafeteri, thonë që shkjo shkolla. Nuk e di, a i inspektori ka arë në orë, ka hospitu, që ose s'ke qeni aftë, të ka dhonë dekretën edhe të ka largu prej punës. Mm-hmm. Tash, edhe punësimi i mësuesve, arsimtarve, profesorve, bëhet krejt në baza partijake. Po. Jo si mas meritave, arsive, dhe meritave. Po. Edhe aty është një minus i madhë që përna mesin që pisa... Drejtorët e shkollëve partijaka, ko ma morë në sretë? Drejtorët e shkollës jëm me qitë parti, thot jëm. Për fatkesh nuk ka sektor të veprimtaris njërzore në Republikën e Kosovës që nuk ka gjisht politika, që nuk kanë ndërhy partit politike. Pa. Dhe kjo me të vërtet është për kësardje. Dhe po tregojnë edhe rezultatet. Yryshet dhe garat për sasi e jo për cilësi në kanë pru në këtë shkallë, në këtë nivel ku jemi. Nuk ka me gjasë qytet as qytez që nuk e ka një kolegj privat. Shkurtë dhe Shqipë, Kosova, për fatin tonë të keqë, është bërë fabrikë gjigante për prodhimin e analfabetave të diplomuar. Po s'pë nga blenë kërkush, bo lirë për ju lojë më analfabet, kërkush si merë, la, për eksport. Me përjashtime. Po, shdo regull ka përjashtim, por në të shumë televizion duke mja pak pompozitet. Në zansat me telefona në shkollë, me që si, iPhone-a e Samsung-a, në regull kja. Aja, së është regull. Na, ku i nako në shkollë, i kina posë tonë telefonat e shpisë me veti, vikim susja klap, klap, na prejke kablak. O, që shto, bërë dhe zbërë dhe kjerë. E ta, shkëthejmë prak të telefona, da, koma tërë për mësuse si në zansi më nëjtë me telefon njërë. Shka të vindu la ty telefoni? Këshë pi fotografoj mësusin, këshë ato. Në më thonë edhe print kanë faj. Print kanë faj. Ka faj dhe fabrika Apple dhe Samsung që prodhën telefona. Jo, ta kanë fitim se po shqitën. Edhe fmit ndo njerë pi fotografojnë edhe mësus që po i rafin fmit. Po. Dhe atë po bojnë. Jo, për parë në reshin u knashin kërkush zajke bes, u dushe me thonë shpio mërzu rrugës mamës. U knashin të në reka pas lezete në vetë, dhe ajo rejnë nëse. Shumë vërtet. Nuk lënë gjohë pa fliqë politikarat e Kosovës, të se. Ku për ne? Horë në bonë, bash. Bash horë në bonë. Dhe për që ditë dhe që shpedinë edhe ata shqipë si na poplë. Prodhë me të panë në bonë. A të kthejemi të libri? Kthejemi. Mësuse, dhe një sretë. Ky është libri që këto ditë është botuar, apo mësuse? Po. Edhe na flitë mësuse. Vazhdo vetë falti, shka, po që shja. Ky liber i dedikohet rujtjes së kujtimit të fëmijëve të vrarë me emra dhe me mbi emra. Disa janë edhe të pa emërtuar, pa pagëzuar, të posa lindur, ose të pa lindur, kur masakrohet nëna në mujtë e fundit të shtazanisë. Ajo është i pa lindur. Edhe janë vrarë, pa, jo që kanë pas faj këta fëmi, janë vra vetëm për shkak përkatësisë të tyre etnike komtare. Shqiptare. Që janë shqiptare. Gjithandej trojeve të Kosovës. Mësusa, a ta majhë në libën edhe ju? Ky është gjarë që nuk guzon të falët. Ndërkash, armisht du t'i falim. Por kur mos t'ja harrojmë emra? Kjo është një thënje e ish presidentit të SBA-ve, John Kennedy. Edhe unë po thamë që kjo është rujtja e kujtimit që mos t'i harrojmë kriminel të cilët shëtisin të lirë, pa kur farë droje. Edhe një gjohë desha me thonë, me bashkautorin tim
mëset planë. Se vazhdo se unë e kom edhe një kopje atje, ta marrë, ta kem edhe në. Po mësu se? Si ky nuk është libri i parë, unë me 1912, me rastin e 100 vjetorit pavarësisë shtetit tonë. Shqipërisë, në 2012. Në 2012. Po, po. E kam promovu librin Avritën Engjyt, me të njëjtën përmbajtje, por me numër pak më të vogël të fëmijëve të vrarë në Kosovë. E, redaktore kam pas si vllahën tim në Sretplanën. Është e libra tja, po? Edhe. Se i kemi në bana kretë punimet tuja, ko paso është ko i marrë dhe bi. Mirë. Kur vendosëm të përkthejmë në gjuhën angleze, librin, unë si shë e mendimit të jave me emrin fëmit martirë të Kosovës, por mendoja se ma mirë do t'ishte t'ja njepnim titullin Rivrasja e Engjyve. Sepse, edhe pas 20 vitesh, ne nuk bëm asgjë për gjakun e këtyre fëmive. Nuk i paditëm asnjë kriminal. Do me thonë, ne vetë po i rivrasim. Po, si jemi tuca. Ta shenzejmë në sretin, jemi nëjna tuca. Po, jo, si jemi tuca. Jemi tuca, se zgëzojmë. Po, në sretin bindi që ma mirë, ta është në përëndim shkon ma mirë me qenë fëmit martirë të Kosovës, edhe ashtu vendosëm. Edhe jam me lumëtur që u përkëthyja në anglisht, që letë shef bota se që ka bo kriminellet sërboslav, ndaj fëmive shqiptarë, ndaj matë ndishmive, matë pafajshmive, atyre engjëve të vegjel, që janë vra në prehën të nonës, në gjitë nonës, në barkë nonës, në rrugë, në barë, ka loj-loj raste, loj-loj masakrash që janë, që mendje është noshë e njeri, së mundë mi imaginu qëka kanë para pojë, qëka kanë bërë këta. Mësu se një fëmi më me qenë në këtë liber, është shumë. Po sa është numëri? Numëri është rrëth 1400. Këtu ka edhe 128 a 38, si jam e sigur, fëmi ende të pagjetur, të zhdukur, të vrarë edhe të zhdukur. Ka rreth 163 fëmi nën moshën, foshnje, nën moshën 2 vjeqare. Mas shumë t'i ka në komunën e Skederaj, edhe në komunën atjera, po në komunën e Skederaj, 52 janë nën moshën 2 vjeqare. Edhe në Skenderaj është numri ma i madh i fëmive të vrarë. Është diku 187, ma ndë vjen Drena si Gëlgosi me 138, Gjakova me 125, Prizreni edhe Podujeva me nga 90-92, Rahoveci me 89, Suareka me 74, nuk pojmë bajmen, i kemi shkru si mas komunave. Kemi shkru si mas komunave. Mësu se, pe i hapim, po jo, kamera, du më thonë veç, pa, mos shien emnat, dhja kemi drejt, po që shka kanë vendos mësu se me trëndafil? Edhe diçka desha me thonë. Pas ka dhe fotografi, mësu se? Janë 32 fëmi nga viti 1981 deri 97 që janë vra. Pre atyre janë 2 femna, 30 meshkuj. Këta janë, dhe këta të pafajshëm, vetëm se ka marë pjesë në demonstratat paqësore, janë vra. Pak kur farë, ose në rrugë, ose janë vra në popshte. Mësu se kja fjalla pa fajshme nga ka metë si e retorik të ledzu në për portale amatore, se këtë pa fajshme në konë, tokën toni në konë.
Edhe 60 vjeçore, edhe 50 vjeçore, po dihet, po këtë pa fajshëm. Sidomos fëmija. Sigurisht që po, po, na jena konë tokën tonë. Nësret, po besim. Kontributi jetë sigurisht që është i manë këtë liber të punës të përkullushme të mësusës. Këtë që vetën besim, shka qështë tek? Unë, sinqerisht e falenderoj nga zemra bashkë gleprimtaren dhe bashkë luftetaren time, profesoreshen Anëm Shahaj Lazik, e cila ka bërë një punë jashtë zakonisht të madhe, dhe duke promovuar librin në Evritën në Enxhojt në vitin 2012, redaktori së cilës kam qenë edhe unë, dhe duke parë rëndësinë dhe peshën e madhe, jo vetëm të karakterit kulturore, edukative, shkencëvar, por edhe historik, edhe komtar të këti libri, unë e morë guximin t'i hyj kushtimisht të them edhe një avanturë tjetër të re, dhe ta plotësoj me materiale të reja, me fotoportrete të fëmijëve të vrarë, sepse ato në kanë munguar, se e di që një foto në këtë rast flet më shumë se 10.000 fjalë, se thuhet që një foto flet sa 1.000, por në rastin konkret flet më shumë se 10.000 fjalë, sepse më shumë se 515 fotoportrete të fëmijëve të vrarë, nga 0 deri në moshën 18 vjeçare, flasin më shumë në çdo rast se fjalët tona, se fjalët e mia dhe të profesorit Anëm Shahaj. Unë barën më të madhe kam marrë në përteren, duke u munduar të kursej bashkëveprimtarën dhe bashkëluftetarën time, sepse kjo ka bërë punë jashtëzakonisht të madhe që ka sintetizuar në librin Evritën e Enxhojt, atë libër jashtëzakonisht të ndihshëm, dhe ky libër me titullin Fëmijët Martirë të Kosovës 1989, lirisht mund t'ju them me përgjithësi edhe intelektuale, pse jo edhe historike, që është një nga librat më të tronditës në historinë botërore. Flitet për 1432 fëmijë me emra dhe mbi emra, me datë, me ditë, kur janë le dhe kur janë vra. Më shumë se 515 janë fotoportretet të fëmijëve tonë në këtë libër, po. Se cili është më i bukur dhe më i bukur se tjetra. Dhe këtu dëshmohet katër ciprisht se jemi raca më i bukur në botë. Edhe fakti që janë më shumë se 130 fëmijë të zhdukur, fletë që kemi pas të bëjmë gati dy shekuj me radhë. Rini e dashur me një armik aq barbar, me një armik i cili ka bërë aq barbari dhe mizëri të rënda, sa që nga vitin 1824 dhe në vitin 1999 i ka vrarë hiq me pak se 570.000 shqiptarë. Dhe kjo shifër vërtetohet në librin tim Terrori i Serbisë Pushtuese mbi Shqiptarët. Vazhdoj misioni ju, ja kam dhënë pak më herët Teutës, një libër i cili peshon në kilogram, 4 kilogram, është në 9 gjuhë botërore, i ka më shumë se 1.000 fotografi që e dëshmon gjenocidin serb dy shekullor mbi Shqiptarët, dhe i cili libër ka arritë të promovohet pothuajse në gjithë botën, në qendrat më të njohura evropiane dhe botërore, dhe ka arritë të hyjë edhe në Parlamentin Evropian me 751 copë. Sigurisht ju e dini, po edhe ata që se din, në Parlamentin Evropian janë 751 deputet nga gjitha shtetet e Evropës. Dhe vjetë, ua kemi falë në shenjë të 10 vjetorit të pavarësisë Republikës Kosovës të gjithë deputetve të Parlament Evropian nga një. Ua kemi dedikuar falës. Kusht ndihmoj në sret këtu? Më ndihmoj një burë i madhë shqiptarë që kam derin t'ja përmendi emrin prezencën tuaj dhe letë në dëgjën e tërbota për mes klanë Kosovës. A i njeri quat Ahmet Gjana, i deputeti i Parlamentit të Bruxellit. Është nën kryetari i komunës. Është nën kryetari i komunës Molebekut në Bruxell. A i si ka rrit t'i fut 4 ton libra në Parlamentin Evropian vjetë me 751 kësi libra. A i e din më mirë me bashkëveprimtarin e ti në Xhmedin Demiri. Kanë arriti fusin, por për fatkeq, pasi e kanë po përmbajtjen e këti libri, deputet e Parlamentin Evropian i kanë marë vetëm 30 për i tyre dhorat këtë libër, dhe kure kanë po përmbajtjen shokuse, dhe që botën e prek, në dërgjegjin e njërzimit e prek përmbajtje këti libri, ata kanë hezituar të marë në libri në dhorat, dhe pashtaj aty kanë diku edhe lobi serb, lobi grek, lobi rus, dhe si pas gjitha informacionës që ne i posedojmë, Serbia fashiste ka dhënë miliona euro vetëm e nxjerrë nga parlamenti këtë libër. Edhe besoni, ja ka rritë qëllimit. Për fatkeq.
ja ka rrit, sepse Serbia jep besim jo miliona, po qindra miliona veç me zhbë pavarësinë e Kosovës. Dhe arriti me nxjerrje të libër pas një vite gjysmë. Na flejm, po po edhe këtë po na flejm. Duke fjetur, për të mos thënë kanë në kom shteti ynë fatkeqësisht, sidomos Ministria e Arsimit, edhe për fatkeq sekretari i Parlamentit Evropian na kërcënohet duke na thënë apo vini me marr librin apo do ta djegim. Domethënë deri në çet nivel arrin hipokrizia, dyftërsia dhe poshtërsia e Parlamentit Evropian dhe ne për fatkeq për të mos lejuar të nënçmohemi edhe të poshtrohemi thash na digjet ky libër. E kemi marr librin para një muaji. Se çka është Evropa. Po, çka është Evropa, e kemi marr librin para një muaji. Një pjesë, sigurisht, një pjesë e Evropës. Ne na mungi me lobim. Nëse pikërisht jemi marr. Padosh mi nënçmu punën e plot shqiptarëve nëpër diasporë, migracioni që sa vite e vitin, po jemi dopt me lobim, jemi dopt me organizim. Edhe tash kjo fatkeqësia në Shqipëri që ndodhi. Krejt popli, jo veç organet i sigurisë në Kosovë dhe në Shqipëni, po krejt popli du të mi hapë sytë se në këto rrethana infiltrohen spionazhet e huja për me ngjallë paknaci që është kanë pas detyrë në të nëndëshën në për kampe që kanë pas detyrë shërbimet sekrete, po, agencionet e huja. Armisht po, me ngjallë paknaci më rana. Hapë një sytë popull se çdo gjë dyshim, dhe më një policinë dhe akëinë. Se tash shfrytëzohen situatat në përkësi tragedi. Këthejmë te nëse të falë nëse. Është me interes të zbërthet këj segment i këti problemi, në më anë i kësaj problematikët të shpërndarës e këti libri, dhe pas një vit e gjysmë, kushtimisht po themë është burgos këj libri, se dërsa nuk është lejuar të shpërndarët. Që e kujan, e shojnë një milion e gjysë shqiptar. Një milion e gjysë shqiptar, si do mos përëndimit, i kanë edhe ja 500.000 shok. Po, pikresht ashtu. Shteteve evropiane, se cilën e ta mërë dëtyrë me i kalzu që këj liber egziston, edhe është mirë më pa, është një holokaust si në ko të fashizmit. Është në në gjuhë botërore, shqip, anglisht, gjermanisht, frangisht, turqisht, serbisht, macedonisht, japonisht dhe suedisht. Japonezët ne kanë përthuj falë, qeveria japoneze, dhe prandaj e falenderojme një ditor Trukiti. Nëse, hajde bënë thire që të iniciativë se cilë e shqiptar që ka shok tuaj, nacionalitetëve tuaj, në tja spjegon, dëtyrë populore o kjo. Pikrisht ashtu. Mi kalzu, jo vish mi këshu mi marrë rogën me shkun shpim i blej bëndhe. Dhe ne kemi marrë një avokat në tërkomtar, dhe me honë nuk po të dërzohemi, nësë një mënyrë, e kemi tërhes librin, libri është në Bruxell, dhe do të bëjmë që mos të gjejmë sponsor, donator shqiptar, pse jo edhe të huaj, të nëndihmojnë, të shpërndojmë këtë libër edhe në formë të postës, me postë, dhe me honë, duke ja dërguar gjithë deputetit Parlament e Evropian në shtëpi. Dhe jam i bindur që edhe kjo ngjarje do të ndodhë, por nuk premtoj që do të ndodhë shpejt, sepse jo, shpejt. Kushton, do më thënë financiarisht, kushton shpërndarja këti libri, sepse 4 kg i ka në peshë, ndërkaq 400 milion litra gjak i ka brandat shqiptarve të vrarë padrejtësisht, nga vitin 1824-1989, dhe prandaj duhet ju them që tash për tash për pjekje tona mbi njerëzore, janë që me rastin e 17 shkurtit, dhe më thënë të përvjetorit e Republikës Kosovës, këtë liber tash përndojmë duke ja dërguar çdo deputetit të ri, se tash e kanë marrë mandatin e ri, deputet e Parlamentit Evropian, ata të vjetrit kanë shkuar dhe nuk, dhe më thënë, nuk patër në guxim as forcë morale të marrën këtë liber dhurat, dhe kjo është përkeqardhje. Me gjithate, lufta jonë vazhdon me pend edhe në këtë formë, dhe më thënë, me shpërnda librin edhe në gjithë shtëpi të deputetve të Parlamentit Evropian. Neve na duhet mësuse homogenizimi popullit. Në këta së pëmujnë më marrë vesh për mi da ministrit. Puna e kipore... Që qa popli e nga bo? Besim puna e kipore ka bërë që unë dhe profesoresha Hanë Mshaj Lazi të qesim në dritë këtë liber që dorën zamër fëmijit martirë të Kosovës në 1989 me paspunu institute dhe institucione të tëra me vite nuk do të mund jam i bindur ta finalizonin kështë sukses shumë këtë liber i cili... Duke ju falenderuar edhe profesor doktor Rezart Galicës që e ka dizajnu e ka formatizu ka gjbukur këtë liber, është shtyp me standarde evropiane dhe botërore, nga shtyp shkronja viprin të Mitrovicës, në manë e kom fjallin tash edhe për librin Fëmijët Martirë të Kosovës 1989, është me standarde evropiane dhe botërore, është promovuar në Prishtinë, në Vjenë, në Mënhen, në Bruxelles, në Hagë, në Stokholm dhe këtë të shtune e promovojmë në Strasburg të Francës.
Pas vitit të tri, pas vitit të ri, do të vazhdojmë në të gjitha qendrat evropiane, në Amerikë, në Australi, në Kanada, Azi, Afrikë, domethënë në të gjitha selit e ambasadave të Republikës së Kosovës në përbot, okay. Do ta promovojmë këtë libër me të vetmin qëllim për ta sensibilizuar opinionin evropian dhe botëror për gjenocidin serb mbi shqiptarët në përgjithësi e mbi fëmijët në veçanti, sepse të vritën 1432 fëmijë dhe 20 vite të heshtet dhe asnjë kriminal të mos akuzohet, se lërma të dënohet, se nuk është dënuar asnjë kriminal, të mos akuzohet. Dhe sot të akuzohen pas 20 vite çlirim të Kosovës nga pushtuesi serb, të akuzohen luftëtarët e lirisë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, madje edhe komandantët e asaj ushtrie, të cilët kanë qenë aleatë të NATO-s deri dje, të akuzohen në atë ashtu quajtur në gjykatë të dhomave speciale. Sinqerisht po ju them me plot përgjegjësi, kjo është turpi i turpit të drejtësisë ndërkombëtare, sepse të akuzohen dhe të dënohen duhen kriminalet, të cilët në librat tona i kemi, në librin e profesoreshës të dhëtimin, të faktuara, me 330, me fakte, me datë, me ditë, me emër, me mbiemër, kur kanë bërë krime, dhe në mënyrë kronologjike i kemi renditur edhe në bastë komunave, ku i kanë bërë këto krime. Edhe me tutje, Serbia fashiste vazhdan të mbetet e përgdhelur e Balkanit, edhe Evropa talët me neve, i akuzon luftetarë të lirisë, dhe prandaj po duhet ju them, kjo është të dashur vëllezër motra, e nderuar rini shqiptare, kjo është ajo Evropa e gjergjfishtës, që s'po dua ta citoj qysh e ka quajt një kohë gjergjfishtë po, Evropën. Po, e dim qysh e ka quajt, edhe atëherë që kësaj. Unë mendoj që na kemi miq në Evropë. Unë mendoj që kemi pikërisht, kemi Britaninë gjithsesi, kemi plot Amerikën veçanti. Amerika kuptohet, po vetëm për Evropë kështu fol. Domethënë, mes ta përgjithsojmë për shkak se jo, ne kemi meshte, kemi qëtu ambasadat e huaja që nani. Na nuk dim me kryu raporte komptare, por raporte personale me mujtë me bona e samë. Që kjo është problemi jo, suse. Merite, si vlau tim është që për mes Ministrisë Punëve të Jashtme, ju ka që kërkesat gjitha ambasadave Kosovës që janë në Evropë dhe në Amerikë dhe në Australië, gjithë kun, po, që të promovohet librin në ambasadë. Këte do me thënë që na vetë nuk punojmë sa duhet. Po pra. Ambasadori edhe gjitha i stafi ambasadës është zëri i Kosovës. Në atë vendin ku është. Në atë vendin ku veprojnë. Edhe, po ju thëmë konkretisht, une e mora vizën për Vjenë. Po. Atje desha të shkoj. Nësreti shkoj ma për para në Zvicër. A veç e veç përshkoni, nëse ta bashkë në për ambasada. Jo, vetëm atë ju në kanë qenë këtë ka shku. Për promovim të libri. Edhe përshka që isha vetëm, kisha frikë drejt me thonë me shku me aeroplan, shkova me autobus. 15 orë u thova në këtë mosh, u lodha shumë, edhe pësa më rina, ju thash më masikuru biletën për këte me aeroplan, edhe kur shkova në ambasad, ka pas pjesë marës. Tuja, po? Jo, shqiptarë më shumë. Shqiptarë të di, më po të samë. Diasporës tonë. Ka qenë ambasadori Shqipërisë, një prift donë Niksonit, që po e falendroj shumë, se atë e luta e lexoj fjallën e Dom Lurgjergjit, edhe ishte një prift që shumë po indihmon të lobit shqiptarë. A i bilim në ka lëbu me shku edhe në Bratislavë, në Slovaki, që s'na kanë pranu, në Gras, e në shumë vendet tjera. Po, këte desha të them, në ambasad, atë natë, në ora 6, u promovu libri, ambasadori jonë se pa të arsyshme të merë të pjesë. Edhe me të vërtet u preka shumë. Jo veç për mu, po për gjakun e që ty në fmive që nuk e nderoj, edhe thash, unë e kam uthtu 15 orë, edhe kam prit që kjo sallë ka me qenë plot me ambasador të huj që kanë ambasadat në Vjenë. Edhe atyre t'ju dërzohet kjo liber, edhe ma shumë këm pas dëshirë përshka këse në Austrinë, Vjenë jeton shkrimtari që u shpërblyje me Nobel, zotri Handke, edhe ati mi tregu se qka ka bërë Miloševiqi. Gjese ata e din, po aje e ka pas mikë. Edhe ju thashtë që nuk është hera parë që
shpërblehen me Nobel. Shkrimtar për krahas të regjimeve. Serbis. Është shpërbly Ivo Andriçi, që ka qenë vetë pjesëmarrës i elaboratit për shfarosjen e shqiptarëve. E këtë dua të them se... Një ndëshkrimet atë me shqiptarët e Kosovës me vepru drastikisht. Mi njohje shumë të madhe për këta njerëz tonë që janë në diasporë, mërgjimtarët tonë që shumë në ndihmojnë, por me keqardje ambasadarët tonë se i kanë qu njerëz miratu për vitive ndryshme, nuk e dija me vlera pa vlera, por ai më kalon për shtypje shumë, edhe në sretin të regoj që edhe në disa ambasada tjere nuk ka marrë pjesë ambasadori jonë. Pse, keni pyt pse, ku jepë, se shumë se si. Shkaj thu kësaj. Pse, ku jepë. Në thonë, në vetë jemi të mangë në të aspekt. Nuk punojmë sa duhet. Nuk punojmë sa duhet. Besim, falë, më të rëgjibon dërprej, se po lidhëm direkt, se më dërshëm mikë. Vashdo, vashdo. Êshtë me interes të ceket për opinionin në përgjithësi, fakti që këj liber është shumë i veçantë, dhe prandaj ekipa realizuese e këtij libri i ka këta emra. Profesor doktor Emin Kabashi është redaktor i librit. Po. Profesor doktor Dëmlur Gjergji është recenzent i këtij libri. Profesor doktor Sabile Keçmezi Basha recenzent i këtij libri. Për ktheu në anglisht? Në anglisht Lumni Rama. Po. Dizajnin profesor doktor Rezard Galica. Unë dhe profesoresha Hanum Shahe jemi publicista që nuk i kemi për herë të parë këto libra, do me hanë kemi shkruar dhjetra edhe të tjera, dhe prandaj nuk ka qenë rastit që ne me gjithë kusht jemi përpjek që ta finalizojmë me 20 nëntor dhe ta promovojmë gjithën dhe Evropës dhe botës. Se 20 nëntorit, 20 nëntorit është dita botërore të drejtave të fëmijëve. Dhe me 20 nëntorin, ne, unë edhe ekipa ime, profesoresha Hanum Shahe dhe Rezard Galica, kemi shpresu shumë që do të zbulojmë edhe obeliskun për katësisht kompleksin memorial të vrasës e 1432 fëmijëve për balë aeroportin ndërkombëtar Ademi Jashari, i cili projekt është shumë serias. Është një nga, kishte me qenë një nga referencat më të dhimshme të historisë sonë. Obelisku, çfarë struktura ka me qenë? Ka një strukturë shumë interesante. Tri elementet kryesore janë djepi tradicional shqiptar, bajoneta e kriminelit serb e ngulur në cuculën e fëmijët shqiptar, pastaj është muri përkujtimor ku do të vendosen gjithë emrat dhe mbiemrat e fëmijëve të vrarë, dhe rreth asaj sipërfaqe prej 1 hektarësh. Datë lindjes dhe datë vrasjes rreth rreth në 1 hektar sipërfaqe ku e kemi caktuar vendin, lokacion mu përballë aeroportit ndërkombëtar Ademi Jashari dhe jo rastësisht, sepse aty do të zbresin miq dhe armiq dhe deshten apo nuk deshten kanë nuk kanë shtek që nuk e shohin. Që nuk e shohin. Do të ndalin detyrimisht. Se nuk u bë në sret, se nuk u bë filmaris. Edhe pse përkrahja nga qeveri Haradinaj nuk në ka munguar, për fatë kesh, me shkarkimin e qeveris, në mbet pa u kry, pa u finalizu edhe këj projekt, për cilin shpresojmë shumë që do të finalizohet me 20 nëntor të vitit arshëm, dhe manë për ditën botërorit të drejtave të fëmijëve. Me të mbërgjë mi ju të regu edhe një detaj të këti obelisku që është shumë e rëndësi. Rëth e rëth do t'jen, aje si përfaqët do t'jetë mbjellur me pëmët e tipit bonsai. Është një loj pëmë japoneze që rritet sa një fëmi 10-11 vjeqë, jo më shumë. Dhe në gjitha stilin të vitit, aje mbetet e gjelbër. Është një pëmë shumë e bukur. Bonsai, po. Dhe në gjitha pëmë do t'jetë emri i fëmiut, do t'e lindis dhe në 4 stin të vitit do të mbillen lullet e freskta dhe kultivimi edhe mirëmbajtja tyre lulleve edhe vendit edhe si përfaqës do të bëhet domosdoshmë nga Komuna e Prishtinës, dhe do të jetë kërkes e bartësit të këti projekti. Po, të Komuna. Po, të Komuna, kështë që po shpresojmë shumë me që libri u kry, kjo i ka parapri, dhe më është një pararoj, dhe më edhe përgaditjes edhe finalizimit të obeliskut, përkatësisht kompleksit memorial, që do të jetë një nga referencat më të dhemshme të historisë, më të përgjakshme, por që thjesht do të prek thellë në dërgjeshtë dhe njërzimet. Aty do të ndalin politikant, shqiptarët të Evropës dhe të botës, dhe nuk do të mund të vinë Prishtinë pa qitë lullet e freskta, mbi gjakun, përkatësisht mbi emrat e fëmijëve tonë, që definitivisht tash me dalin e këti libra në dritë, ata janë të pavdekshëm.
deri tash lirisht mund të them që kanë qëtë harruar, sepse 20 vite të harrohet besimdina gjithë këtë gjatë, vëllai dashur, i gjithë këtyre fëmijëve, unë nga një herë kam thonë, pak edhe nga mlefi në për këto ambasadet tona, gjithandej Evropës, i kom pas 7 promovimin, 7 shtetet Evropës, për 10 ditë, i kom thonë, thashtë të dashur vëllezër motra të ndëruar me që ndërkomtarë, me pas qenë zëqt puleve, në 1432, është dashtë mja ngrit një guri dhe mja uqit emrët dhe mbi emrët e tyre. Dhe askund mos mu pas gjindë dhe i guri, asë në Kosovë, asë në Shqipërinë Londineze, ishtë dasht hua me gjithë një guri, në Afrikë me lypa. Mi pro i guri sa mi shkojnë në të zëgjve. Një guri me lypë, edhe mi auqit dhe mandatën dhe ditën kur jenë masakru që të zëgjë. E jo fmi tanë, gjak juni, liria jonë, vetë fmi të janë gjak pëtyre, është liria jonë. Dhe mbi themelët e gjak këtë tyre, ne edhe jemi arë që të dhe po e gëzojmë lirinë, ne, këta, të gjithë shqiptarë. Dhe përndaj, ata janë gjithë ska për neve. Ata janë zemra, shpirti, dashuria, jeta jonë. Si mund të harrohe në popullë? Dhe përëndaj, e them me keqardhje, besim është herë të tretë që më keftu, falemderit shumë, për pak vite, sepse ti mosafirt e kinit mirë që i përcjellë, në mëhan nuk i merë veç mi u bon derë edhe në një emision, por jo përcjellë dhe primtarit të tyre. Dhe kjo më bon për shtypje, je një farë loj enciklopedie lirisht, mund të them, se ja u përcjellë dhe primtarit mosafirve tu. Dhe kjo është të veçanta jote. Shiki për më kalëgjëm. Dhe përëndaj e meritoni dhur të rëkiti Ne nuk kemi aftësias me i qmu dhe me i vlerësu, për foli personalisht për veti, këta u e di që ju si mësafirë e boni mirë emisionin, se kjo punë është e shenjtë e mësusës dhe e nësajtit. Kështu që sonë të është njata për ju, për popullin tonë, sona apëshera së pëndërhi me pytje për shkak se ju. Mësohëm mësuse, mësohëm, du të mu më ledhë do njerëz që e sensibilizojmë popullin, a pa të sa ma mirë organizu popullin, për pas bravo FSK-ja, bravo policia Kosovës, shkunin në Shqipni, para tërmetit. Dhe popullë e kuptohet. A, që do me thoni nuk është krizi, diçka kena mrit. Jo, diçka po. Mirë po, na kemi mundësim, suse, kemi mundësim organizu ma tjepër, jo mu përlo njerëzit për parti. A e kipa në Facebook, shka marohet. Unë e pëqëtit në njësa bukë është krujme në Facebook, mësë mi kalu testin e pisave. E keni pa, mirë, më irë, pa e, e masnaje, kam e, ja gjashtë atëja. Shkroni e marë burë, pra shkroni. Prishtin, Mitravec, pasto. Po, qa ashto. Pra shkroni, lezoni. Dhe gjuhon edhe drej shkrimi. Pa, po, në akdashin. Besim, nuk jam unë e para që kam shkru për fëmijët e vrarë. Për fëmijët vrarë ka shkru edhe profesor doktor Jusuf Osmani. Ka shkru Natasha Kandic, jo bësh për fëmijë, po në përgjësi, se a i ka qenë drejtori arkivit edhe ka pas mundësi më mirë më shkru. Ka shkru me lehate të rëmkolli deputetja, ka shkru një liber jo shumë të madhë, por i veçantër, edhe titullën e ka shumë të bukur. Loti ngrirë në qepala. A i në atë liber nuk shkru shumë për vrasjet e fëmive, po për plagosjet e fëmive, maltretimet e fëmive, torturimet, burgosjet, edhe ajo është një liber i mirë, po unë e po them që këtë liber nuk është dashtë të shkruj Hanum Shoj, asë në Sreti, asë me Lihati, po është dashtë të shkruj Akademia Shkencëve. Institutet shtetërore, edhe këshin shku me ekipa, ndoshta se më duke të thash ma herë. Shkollida dhe një përstërit, sa në të mira? Një Samuel Johnson thotë libri është si sahati. Edhe sahati ma i keq kalëzën kohën. Është ma i mirë se diçkoja. Po më sprit që edhe ma i mirë ka me qeni përsosur. Dhe me thonë edhe kjo libri ojnë nuk është i përsosur. Po është pagabime. Pagabime, mundet me pasë në do një gabime. Qëfare, mësuse, mundet me pasë kur keni faktës. Mundet me pasë gabime. Por është të shkruhet nga institucionet shtetërore. Edhe të shkot me ekipa në gjdo fshatë, në gjdo vend, nësrejti është për gjdo lavdat, ka dojnë edhe në përmes medjave, edhe në televizion, edhe në Facebook, non stop ka apelu edhe konvretja edhe në familjarë për fotografi të fëmive. Shumë pak në janë përgjegjur.
Tash të di çfarë situatë vështirë është ajo asaj që e jep, asaj që se e sa për akademi mësuese, çka bojnë që ata në sret? Po shojmë vëlla me qëra me qel ushqimorën e sa më shit. Po flan. Jan tutun mas pistas, po smujtën që çanat me naçit mramtë në botë. A pet smujtën. Marrja zot. Jo, ata shkruajnë libra për vedi, ama diçka që është për çështje shtetënore, kombëtare, jo. S'ka ndreta, vetë emni për të Akademia Shkencave dhe Artet Kosovës, që s'ka të bëjmë në Kosova, jo. Emni për kalzak. Edhe një plotësim të lutëm, se vërtet me folë 2-3 ditë për këtë liber është pak, sepse është një histori të përvënshme, po, të lutëm. Me që ka mungu për prave financiare nga Ministri Arsimit edhe i Kulturës, se unë personalisht të kam bërë kërkesën, që besë u e kam bërë kërkesën edhe shumicës së komunave tonë. Edhe një gjithë komunë kemi shku. Edhe kemi shku, kemi kërku ndihmë në tyre. Edhe me në siguru fotografit, edhe me në ndihmu materialisht. Susa, për tu të shmi thonë, ta ku më votu partinë, si ti që të parti, thu ku më bëhe gara, që të funksionojnë ata. Ma, bërëm, pak. Isë votu të në. E drejta duhet thuat në gjitha kushtet dhe rëthonë. Fol! Asni përkrahja, ama asni metalik që dhe të populli, nuk e kemi pas nga ministrit tonë dhe komunët tonë. Stin, gjina. Dhe këtu detyrimisht... Ma vonë se kanë qenë zonë rrët fëshatës paka shumë sigurisht. Votimeve. Votime, pisa. Me gjithate, ne kemi qenë këmë ngullës që me 20 nëntorë këj liber të promovohet, jo vetëm Prishtinë, po gjithan dhe Evropës dhe botës, për fatë ja kemi rritë, por ja kemi rritë qysh, duke ju falenderu vëzërë dhe motrave tona, gjithan dhe Evropës dhe botës, gurbetësarve në veçanti, e atyre të Minhenit dhe të Stuttgartit, në veçanti, po them, sepse Fondacioni Humanitar Besa nga Minheni dhe Shoqatër i Lindja e Minhenit, duke i pri një bashkë advetar i unin nga zhuri Gazi Ademaj, i cili është një advetar dhe një bur i vërtet shqiptar, ai ka kërkur ndihmë konkrete për të në financuar dhe për të në sponsorizuar, edhe pse s'kan mund me mbulu kretë librin, me gjithat e barra, në kamet neve, po si do qoftë shumicën përkrahjës kemi pasën nga gurbetësarë tonë dhe prandaj është obligim moral që themi falimderit edhe me një duhet edhe vazhdojtë. Atë këthemi pas pak të biseda, sepse jemi aty të obelisku, përmendin edhe bankat të shkollës, se son të orkestra ka përgatit një kongë të mërkullushme të shërit e Belulit, interpretojnë Saranda që vëtë lullë mbi banka. Publik, jeni me emision dokumentar sonte, që ku kemi? Qënë nga poezia e Flora Brovinës, Lullën bi banka, ora emësimit. Po, që të kush mungon sot shpëtim? Ta dëgjojmë Sarandër në orkestrën tonë? Dëgjojmë. Këndën shqiptare
qëruar O lullet e klasësime E gjuj që shëndrisini Në botën e Kja këngë në stret fletë sa një mi fjallë, 10.000 fjallë, që shpëthu. Pikrisht, shumë e vërtet. Dhe edhe në luft kemi shku me këngë dhe jemi këthy nga luft apo me këngë. Vaj burët. Vaj burët kënga. Shë kënga. Në luft. Në luft. Po edhe në pas. Me cilin kongë shkëshit në luft? Kënga është terapi për ne. Me cilin kongë shkëshit në luft? Me cilin duke theshit? Kënga e Rivladit. Për u qëkën ka se... Marsh u qëkës. Infozian marsh u qëkës për njërë, luftarë të lëvisë. E, kur u këtheshet si fitimtar? Me gjitha te, në programit e Radios Kosova e Lirë, të gjitha këngët kanë qenë... Po, po. Ja u kemi për shtatë. Po, po, sigurisht, po. Të gjitha kanë qenë revolucionare. Dhe, thjesht kanë qenë ushqim. Do më thënë, masi që e dite, kongën e Ari Vladit, për ta besoj që je veteran i luftës. Po ju mësu se cilin kongë të luftës e dini? Asë një. Asë një, se e në për një manë luftë të dytë. Edhe mësu se ka qenë pjestarë e ushtërisë të jetarë. E konë formizu spitalin në shtarak në Likovcë, me borna, aparaturë, veshmatje, ushqime dhe shumë së ndë. Gati s'ka ndodhë ditë që s'kom qenë teren. Po, lodhë shme ka qenë. Asë një unim për juve dyve s'ju kumë pa kurë në luftë. A unë veteran jam. Jo. Bëj hajgora, që shtu kumë bëj hajgora, 6 bujditë s'kanë besu njerëzit. Hajgora që unë, humorës, dalë në televizion, ka kloni. Me borna ka qenë mazise me armë. Po. A jeni veteran, a mërë një pensionin? Pensionin jo. Pse gërditë, shpa? Librezen e kam. Librezen po. Se unë e kam pensionin tem të punës. Të mësuse. Edhe që? Që e njeri? Funë shekullin që e lam mas, unë u kyqa në radhët e luftës për shirim. Luftës matë barabart poplit tonë durëthatë. E cila la pasojat dhoja në poplin tonë. Vrasje, djegje, shkatrime, dhunime, edhe dëbim masiv të poplit timë. Nga jo periud, lindi ditari jemi luftës, drenici jemi me ty, edhe ma vonë libri Avritë në Enqët, i cili më ka marrë dyku ma shumë se 3 vite po punë. Në fund të, ka fundi librit, e kam cituar të madhen Kadare, i cili në livrin e vetë mbikrimin në Balkan, propozan për Kosovë, thotë të ngritët një memorial i fëmijëve të vrarë, grave të dhunuara dhe të gjithë dëshmorëve me gjakun e të cilve ne sot po jetojmë lirinë. Edhe tash jam e lumtur mas iniciativës si vllau tim në Sretit, edhe bashkëpunëtorëve ti për obeliskin që e keni në kopertinën e librit. Edhe me përkthimin e librit në anglisht, jam të jetë e gëzuar edhe lumtur që mundi jem edhe gjaku i dlir i fëmijëve nuk do të shkoj gjak humbur, por do të vëlloset e kaluara jon e për gjakur edhe nuk do të harrohet besoj kur. Se nëse... Juve po ju drejton. Nëse harot historia jonë, ajo në përsëritër. Sikur se në është përsëritër disa herë. Shka thëmë su se se harova?
Shka tha shtarë se harrova. Nuk do të harrojmë të kaluarën, nëse harrojmë historia në përsërit. Harrova shka tha. Jo, mos e harra. Po harrojmë në si popull, në jena popull. E, jemi popull që harrojmë, po nuk do të harrojmë. Për atë në fillim thash se kjo është kujtimi për mos harresën e atyre të vrorëve, me mija që janë vro. Para se shkojmë të karikatura, mësuse dhe në sret, këto libra, a mundim me ble, popullë, a mundim po, me ble? Po, se dhe kjo është një farloj ndihme po, për, po, për mi u... Po, shumë e vërtet. Kryu mundësi që me punu prapë. Edhe me punu prapë edhe me... Me i la borgjët që kemi... A i në hi borgjë, a? Borgjë jemi borgjë dhe në fërta. Ja, pa i la që të borgjës për ju një mojë. Ja, te të shohim një qëtën që u merë për toke. Ja, është më rëndësi, besim për opinionin, me ditë që aktualisht këj libër gjendet në librarin Artini. Okej, okay, mujmë i blejtë. Në gjitur me Institutin Albanologjik, i karë më te përse 600 fotografi me ngjyra. Bile kapitulli i fundit është bukur interesant, sepse aty shihen fëmit. Shumica për i tyre janë nga Drenica, po gjitha ndaj maleve të Kosovës, që janë të dëbuar. A përdojmë një shtetu pakë, përsu sa, se unë e përkom... Ja, nuk ka të vrarë, dhe më hanë libri, vezi dhe të është i rezistushëm, se nuk ka fëmi të vrarë. Jo, jo, këta mi pasë në shpi, po duhet, po, hezitej shami atë regu kamerës, për shkak se emisionin e shikojnë edhe fëmi, oksigenin familjarë. Se patë të të, okej. Libri ka kushtu gëgja shumë. Sa është që kënë shqitje? 20 euro është në shqitje. Po? Mirë po me që është komplet kolor, ka kushtu bukur shumë, po duke ju falenderu edhe shtyp shkroni Zviprind nga Mitrovica, me gjitha të, ata kanë qenë ma tërshyshëm, ma racional, edhe të qmimi kushtu si këti libri, si do qoftë, ne i falenderojmë gurbet qarë tonë që në kanë dimu me finalizu. Ky liber nuk është në shqitje, sepse tash për tash asë një egzemplar nuk është në Kosovë, përveç atyre që jenë 700 në Bruxelles, por ato libra do t'i dedikohen deputetve të Parlament Evropian, si që thashë më heret. Mirë po, do t'i kisha mbet borgjë një shoku të tem që vërtet që 20 vite më për cjallë rasht edhe më ndihmon edhe financiarisht dhe më edhe moralisht dhe materialisht, është një bashkëdhëtari ju një Avdi Krasnisi nga Malisheva, po që jeton që 25 vite apo 30 në Singen të Gjermanis, tash mund të mërë një me mend, një bashkëdhëtari juni vjen të merë në aeroportin e Cyrihut, të qënë në Austri, në Gjermani, në Belgjik, në Holland, në Suedi, në Hague, po në Holland kemi qenë gjithashtu, me një fjalë, me të gjitha shpenzimet e tia, okej, pa dashmi mu hupunën e tëne, po e nëritoni. Dhe unë kam insistu të jem iftuar nga gjukata speciale. A ki qef bëshkua? Sinqerisht po të them besim, edhe kam shku të dere gjukata së sajrave, bile i kam dhe fatëm... A dashtë me shku si dëshmitar apo si... Jo, në dashtë të thjesht me shku si një dëshmitar okular i kretë këtyre krimeve i bërbërive që ka bërpushtu si sërb, dhe shkova me vajzën time të utën e cila është studente në Bruxelles. Ko kështë ku mi qua ta atë milion, ha? Edhe, jo, aje e fletë mirë edhe anglisht dhe në frëngjishtë, mështu që thash me pas problem për përkëthim e kisha ashfër, e kisha dhe mikun tim të shtëpisë se legjën balin, shkum edhe u afrum me udhëru librin. Dy egzemplarë të këti libri, nuk na i marën, por me gjithate na lanë me bo fotografi pranë portës e gjukatës. Në skejfin ngen atë, ja, shevin ngen. Po, edhe na thanë që mund t'i dërgoni librat në formë elektronike, fillimisht, i shohëm ne përmbajtën e tyre, pas taj janë disa kriteri që duhet i plëconi edhe t'i dërgoni dhe në formë fizike. Me një fjallë, nuk po i lëmë rahat, unë sinqeresht për ju them, e kam thonë edhe maherët, do t'ishtë njeri ju me i lumë tërë, si kur të më thyrnin në gjukatën e dhe më speciale, sepse jam aq i përgaditur, aq shumë kam fakte dhe dëshmi, dokumente, arkiva, filma dokumentar, libra, punimi shkëndësore, sa që ka tërciprisht dëshmohet me to gjenocidi sërbi shqiptar. Harëk një shka maskina me folë. Hajde, motër. Mëse ishëm të Haga. E kemi diskutu me në sretin, basi institucionët tona s'kanë bo asë një padi dhe i vrasjes fëmive, ne me shku më i thirë prind familjarët e këtyre fëmive, me në nënshkrime dhe numrin e lejes njoftimit, do të mundohemi me marrë një avokat tafë që din me në përpilu
dokumentacionit, edhe në emër familjarve me bona një ekspedi në Hagë. Okej. A di po më mërmenje, ka me qenë kjo shumë... është shumë e vërtet. Nuk kemi arrit me kryu kësa i radhe, se kishëm dëshirë krasë promovimin libet, me bo edhe fakuzën nga të. Do të realizohet. Okej, mësusin edhe njëherë përmendëm këta që gjdo shqiptar që jetën diaspor në të folë me shokë të vetë, në të kakët libet në shpejt. Po, s'ma si ka shokë shumë. Me të huajt. Po, seriosisht. Po pra, po që kjo është lobim për shtetin, që kjo është, që një shkabojnë shtetet tjera, ju jeni veç në kontakt me ta, për shumë shkabojnë Izraelit, Anglesë, për shtetin e vetë, na Jofort. Na Jofort. Na pojmë shpenzimi, se kura i shokë jetë, po lobimi amërënës. Na i pagujnë njerës të tje që du të me kry që të punë dhe se kryin. Po pra, pësu se përmle për shtype që që të liber pri që e ullë nuk pirëshon për dorës, du më thonë është, jo, maja është punë e jotja kjo. Êshtë tjerë ha, me dashri ka punu, me përkushtim, me dhembje. O, dhe shumë. A, bon në me i komentu që to, i kemi tri karikaturë, a, nëse mundi dhe atje, mi ilustru, mësuse. A, gjim krasni që ne i ka siel, ka një, ka një. Këtu pësha fëmine dhe revollën. Po. E kanë mendu që fëmija me kap revollën? A kim krasni që Kragi është, unë që shpishom su se është një fmi në të këmza. Po të këmza e revolin. Po e ka vendos që mësë më mujtë mingre këmzen me vra mo tjerë. Edhe fmija në këtë rast sakrificë nga, i menduar nga kim krasni që fmija shqiptar i sakrifikuar si gjithmonë. A mu imi panë letë qëtë? Nësret? Nuk do në koment, besim se vërtet është e për dhimshme kjo pamje, se nuk është kursy as një moshe fmive, ma dje as aton në barkun e nënës shqiptare, që ne i kemë një liber me dhjetra i kemë. Dhe përëndaj nuk do koment, kjo fotografi fletë sa 100.000 fjallë. Te për dhimshme, te për prekshme. Apo është e një publik? Ne keni në dë monitor? Ati është nuk do koment, karikatori është këto onë është që përduken lumbat, fëmija i vendosën në këmbëz, këse kur është atë e është e blokune, së mundet më mund më tërheqë. Nuk mundet më këmbëza të tërheqët. Për me vazhdu me vra. Faleminderit Kragi, shumë bukur e menune. Që ta e kemi pjesha bukën edhe një farë... Një farë bananë. Një farë... Më sigur i kësi pjekurin, kifle që i thojnë. Kjo me për veteran? Kjo është veteran i rajshë. Po, bësër. Kjo ka ka... Si une? Kom kresë po hanë. Po, prejt me mashtru një. Ka hungrë, ka pi në sreti me... Me honim shanë që në konë luft s'ka gellin. Musha unë më qështu pa thëtë kjo. Se nuk e cke makina, bëjshëm gurë, mi mbush gropët, për me mujtë me që materialin. Shë, honim shanë, ja. Edhe... Këtë zëtëria... Po a shohin... Po a pin edhe po atë veteran. Po pra, si une? Sa të keshësht, po e kom të që, po jo si... Jo, ku boj gore. Vish pata mi këshirë, sa po bëmi mashtru portalet, si kemi shumë të meqme. A pat një shkrim, një djallë... Eh, së më kujtohë të emnin... Shqipnis, që pat një shkrim që e kishë bo një shkrim dhe bukër për atë arkitektin... Shqiptare që folja për arkitekturën. Ajo, e vjetra. A, ashtu, e një djale kështë bërë një shkim te për të bukër, e ti kritikoj krejt, e neve me emisione që qesim të fuma të shkurte, bus të frynë, që nuk qesim qiftin e ju në emision, shumë mirë kështë përnuaj. E kemi edhe një mësuse, nësët pishen edhe ti, ki edhe në LED atje, në televizion. Po, kjo e po do me thanje në një së pastrimi etnik të poshtu se cërpë, duke i dëbuar... Egzodin jon. Po, disa po i dëbën, masi që ka kallë, ka vra atje. Që kjo për mas shpinës ti. Po, mas shpinës ty... Po, nuk ju dhezi kjo pat koja, po? Nuk ju dhezi se... Në fakt jo, në fakt jo. Ushtria Amerika, Boba Amerike, Boba Anglije, Boba... Besim, këta djem dhe vajzat që janë të lindur pas viti 2000, dhe më dhe pas luftës gjenocidale, nuk mund të marrën me mend që ka qenë
është luftë e pa barabartë dhe është luftë barbare nga një poshtues që në ka shkelë, në ka vra, në ka dhonu, në ka dubu, dy shekuj me radhë. Dhe prandaj, këto libra, këta filma dokumentarë, këto dokumentacione, këto fotografi, këto gjerime që i kemi ruajt ma shumë se sytë e balit gjatë luftës, kemi pas një kujdes të jashtë zakon shumë, ndaj tyre, sepse i madhe Adem Demaci e kalon e fjalë që dej vdes nuk e arroj, më pa të thanë, tha Nusrat, lehtë është me qenë luftetar i popullit tonë, po me mbet luftetar është vështirë. Dhe më ka mbet në krya e fjalë ti. Me mbet luftetar është vështirë. Nesret pëthu që për disa bashkë luftetar tu... Disa u koretën dhe nuk mbetën luftetar. E fleqen. Kështë jetë haptaz, ja. E fleqen. Dhe banë djeli me shosh nuk mbulon. Dhe e fleqen luftën. Ne një lasën shumë keqë luftën e pas tërsilimtare. Mbajen i mend djemë dhe vajza. Nuk në historinë botërore nuk njihet luftë me pas tërsilimtare sësa luftë e ushtrisilimtare të Kosovës. Kënë këllë shkëtë. Duke qenë e tilë, ne e kemi bindë Evropën dhe botën përparimtare në veçanti shtetet e bashkuarët Amerikës, që i kemi mikt përjetëshëm dhe NATO-n, pra në krye me NATO-n, të nëndihmoj dhe që ushtrije qëllimtare Kosovës të bëtë ushtrije NATO-s. Dhe kështu ka ndodhë, dhe më hanë, kemi luftu bashkë, e kemi qëlliru Kosovën, po mbi të gjitha ne i përkullimi dhe i falenderohemi gjakut të derdhur lumë, të fëmijëve tonë, të nënave dhe babëllarëve tonë, pastaj NATO-s dhe shteteve të bashkuarët Amerikës dhe Zotit pashmangshmërisht. Nësuset dhe nëset, veç pajtoni që qata që e fleqen, pas luftën me u denu dyqysh ata. Po duhet më denu. Mes mu. Edhe ata vetë komandantët kanë faj, ata e kanë ditë kush është antarë. Kush ka qenë luftë dhe kush s'ka qenë, po. Une, që konkretisht po thonë për vedi, vitin 2008 ishte, më takoj Shemsi Sylla, ishte në të më këtë, po. Tha pëse si po i bjen dokumentat, tha shë qëfar dokumentat, po që ke qenë në luft, tha shë po që kam i pruja, ata i din kush ka qenë, kush s'ka qenë, tha prit ti, prit se kanë me të regjistru. Më ndaj unë e mora krejt ekipin tim të logistikës, kush kanë qenë, emrat në bjemrat, i mora në shkrimet prej Rifat Beka, ka vdek tash, ka qenë memorial Ciceran, a i ka qenë për logistikë në Drenicë, se Latino Voselës edhe doktor Fadil Bekës, se a i ka qenë në Likovë së mjekë. Fadil Bekën, po e përmendi se është mjeku që mas shumë ti ka punu. Unë e bilëm në librin tim Drenicë, jemi me ty, ku më thonë nëse gjallë du të mi shpalë heroj, atëherë heroj du të me shpalë Fadil Bekër. Mjeka, po? Dy vjetë ka punu, ka u largu fare prej njerë në shpit vetë, në Ticë, ma ndenjë Likovës, kërë kanë marë Likovësën, ka shku në Gradicë, ka bo operacione me shara, me qësh ka mujtë, qëka kemi quna, edhe mjekë tjerë janë shumë për lavdatë se kanë ndihmu. Bilëm të shindjeri është Aliza Triqi, ka qenë rasti që kom qenë prezent atë moment kom rri unë aty, kur është plagos Muj Krasniqi, Kapuqi. Po, komandant Kapuqi. Edhe djali i ri i mirë, ne i thirëm mjekë, e kjo ka qenë rrugë Aliza Triqi, edhe tha, une s'kom nevoj me analizu, prigja dorës vetë, direkt i ka dhënë qakë. Pa. Edhe e operun, shpëtim robaj, e plot mjek, i kom përmen në librin Drenicë jemi me ty, edhe a ju shëru. Mas dy ave ka dalë në frantë, prapë. Muja. Muja ka liftu. Ma vonë ma ndej në Lapushnik në do këtë kara. Në promovim të libri të ditë në Prishtinë me 18 nëntorë, mori pjesë edhe se po lidhemi me temën, doktor Faik Blata nga Voshtërria, një mjek brillant që qindra luftetarët lirisë, ja u ka shëru plakët, po për fatë keqë a i doli dhe i rëfeu dy raste, kur i kanë vdekë dhe fëmija, me gjithë përpije kjetë mbi njërzore, për t'ju dhe ndim, i shtini me qaj, krejtë sala. Edhe në kom, edhe jashtë s'kanë mujtë shumë ka pasë, edhe krejtë kanë qa. Plët ka pasë, njëk që e gëllon problemi. Nëse kjo fjallë ajo të si ka kërku i hije ma shumë se ty me thonë mbi njërzore, ta ki pasë. Dhe mbi njërzore. Kur raporteshe prej duftës, mbi njërzore.
Unë tash më kanë rallu, pak më rallë. Vesh më përpara s'kanë kalu 2 ditë, 3 ditë, pa mu lajmru 19 e natës, ato ftyra trishta, pa shpresa. Njoma atë fmive, se na duke shkuar në drenicë, s'ka fshatë drenicës që s'kam kalu. Ata ktheshen, emigronin, i lëshonin në shtëpitë, se s'kishin ka mendajt prej, se vazhdimisht i granatonin. Vrashin edhe, jo veç njerëz, po edhe lopë, edhe qingja, edhe dele, edhe krejt kishtë e më pana për ora në për tokë. Me të vërtet ka qenë luftë e flishtë, luftë e pabarabat, po tash ata po i përgdhelin prapë. Ja, ja, na, na... Jo, po që shpodel situata të thuj se na jemi agresorët e ata viktima. Po, prej ase fjollës borës që bëshin hajgore, bisedime teknike, qërë është... He, me fojnë e udhejsave tonë që kanë lëbu, se me dialog duhet me bo dialog, por duhet me pas opcione. Po, pra. Në sreti i ka thonë, mere i këtë libër edhe qitja në tavullinë. I visë të Dashishit, Aleksandr Vushishit, kur një qitë në të volinë se u kanë. Nëse të edhe, po pra, nëse të edhe në shumë mirë, dhe edhe mësusja që Gjermania, Belgjikës ja ka pagu rrimen dhe pas 3-4 vjetë, prej luftës dytë botënore si dënim, që ki pushtu dhe akt akuza ka qenë, në kini hupa autoritetin neve si shtetë, Belgjika, Gjermonisë. Në kini pushtu. Hollandës ja kanë shty ato damat edhe dajkat me mbetorinat e Berlinit dhe qyteteve tjerë kanë posë obligim si pushtu si kanë qenë Gjermania fashtiste, mi abartë me kamiona, mi qunë detë, mi zgjanu Hollandën, mi qitë në detë. Në më thonë, 50-60 vjetë, Izraelit e ka për të tyrë mi amaru në ndetësët, Gjermania si pagesë të dëmëve të luftës. Në qyqet e natës, si mi gjendje me lypë domët luftës, si mi gjendje me lypë fatos, si mi gjendje atë. Jam për dialogë. Po mas fari kërgon falje, pagu mi dame të luftës. Po pra, mas ne himbojmë marbet. Gjemit pa gjeturit, e ma ndaj po diskutojnë. Bas ne dhe që e faturën edhe 50 vjetë ki me pagu. Sigurisht. Po pra, e kur e njën bota që ti spedimi lypë të sedhën, mas të ku kanë budalë këta. Bashës. Këtë në shojoj muzikë të lava këta hutohen. Bashës. Skanë faj. Na mashtrojmë ka laj. Bashës të. Kështë që duon koka që aja akademia këtojnë, shola bile në t Akademia është koka e kombit. Po, dhe po, në për kombit tjera. Në të nga aloj, thonjet me është me së kumni. Që ato që me mësu, me thonë, edhe 10 vjetë është qështu, mas du, me parashiku, ata du një ditë sanë. Ska gjopin është njëset, edhe Kosovën me së shani, se me së bukon Kosovën, s'kemi pikajt me ikë. Dhe ma qatë bilet arplarit, pasha porte në kurasma. Me gjithate besim, nuk është krejt në bardhazi. Me gjithë shumë të mira që i ka kjo popull, joni shumë vujtur dhe liri dashës, popull i vjetër, gjuhën e vjetër, kulturë, traditë, historitë, pastër si lote, me gjithë atë, më shtarën këta djemë dhe vajzë të re që kanë lindë pas luftë shlindare, pas vitit 2000, që i kemi dhe i kemi pas, dy e po tri defekte, gëtë gjithë më dha. Ato e janë harresa e kujtesës historike, bajraktarizmi, dy, dhe servilizmi ndajt huajve. Një lëshë shumë, ti luftoni. Ti luftoni këto tri defekte. Që kjo emision është në funksion të mos harresës e kujtesë historike. Shtu që ty të lomë që nga keftu. Edhe në kvizë kushti edhe i lojë, mos harresën e honë e martë, ato, di që më tukesh atë. Na po kemi që kamë në të reguë, veç do të më në ngacmu pa. Po sigurisht në sajtë. Me në shkon pa. Na jemi përbesaj, unë e për i rrisë pak sen, se duhet si kur Agim Krasni që i karikaturisti që i rritë për më në nësujma tepër. Na jemi nashtë e i vetëmi popullë në botë që e shetë trahtarin me patriotin në të njëtën tavullin, e ti së në dalonë cili o trahtarit, cili patrioti. Yes or no, të i kimë su anglishtën. A është që ashtu? Yes, është. Sa luftetari ka nëjtë me biznismeni, ata s'kanë lunë gjopë, apo para luftës, tash veq i ka ble me pakpar, ja ka ble një gjopë. I kanë ble. Trahtarin me patriotin të njëtën tavullin, një shqiptari i pastër, së në dalonë cili o trahtarit, cili patrioti. Ikë bëj se spikom një bombe të fort të bje malit. Me pak para po va shpërlojnë trurin një pjesë të rinjë sonë, të cilës nuk po i ka fare hije të qëroditet me pamje dhe me imazhe, thua se ne jem racë afrikane apo
afganistaneze apo azjetike. Populli lash ka virtyte, na kemi bashkë do virtyte të popullit lash. Populli lash është stoik, na i s'po thëm që s'jena populli lash. Po na kanë deformu. Ama i kemi... Kena qef me pa keq. Se kemi prej ordën prej piratve. Po. Pak që ato hajnija tash... Po na kanë met ato. Po na kanë met. Po na ka hec haja. O nëse tu adalash krejt o burë. Po sa rrash ka dashe me pyt. Dashe me pyt për... Sër optimizmin shka është. Kush jetë të kjep se je dhe shkum. Që e kur kam... Se mësu se nuk i vetëm qitë publik, a i pëlqyt ju dy si musafir. Shka me mënë. Se si vetëm. Se di... Se... Në që a dojtë në kujta jo, apo ju përqejmë? Edhe urnani bonani edhe ju ndë një pytje, mëse leni vështë besimin. Po, kush ka pytje, fëllet që dytë rima. Luftetar, mësus, autor librash, dokumentarë plot, video dokumentarë veçërgjia nëj, nëj që shfaqke ko pasko paton shumë bukur, që ku i kemi dy njerës shumë interesant. Edhe mështë të arrojmë këngëtarë të i falendorojmë, se dhe në fund kanë me nakënu dhe i kongë. Sot optimisht e ka dhe që... Shka është i ka pësuse? I ka dy njyra, njyrën e kaltërt edhe dverdhen. Dverdhen. Êshtë klubi ma i vjetër në botë. Edhe ju i një aty? Une jam që 16 vetë antare këti klubi. Doftoresha të Uta Hadri dhe aja është veterane. E ka formu. Nuk kemi shumë... Gra aty e vajza, dhe 25 që është të pranohën, du të me ditë anglishtë dhe kompjuterin, që unë e si di jasë njënën. Vesë më kanë marë se, këmë kalu shumë gjenërata, më njofi njështë, shkoj me lëvu, për projektet ndryshme, e kam një farë autoriteti. Këj klub është formu në Oklahoma, në Amerikë, për fuqizimin e gruas, fëmijës, ngritjen e femërës. Janë 4 federata në Amerikë, në Evropë janë 2, Mbretënia e Bashkuar Anglisë edhe Evropa, edhe të shteteve aziatike. E qendrën e kanë në Gjenevë. Në Kosovë kemi formu 3 klube, klubi Internacional Sor Optimist Prishtina, Gjakova edhe Peja. Në qovë se i formojme edhe dy klube, atër kemi drejt me pas një përfarsuset përhershme në Gjenevë. Që? A mund është me bo mësuse thirje sonta? A është e mirë për ne, kemë bo thirje për mu hapë kë klub, se s'pidi procedura që është veproni? Po, da është e mirë. Edhe, diçka për ju thamë, se nuk është shoqata ose klub dobi prurës që fitojnë pare, na me... Me antarësit tona mbojemi. Aja, le. E, këte deshe me të tonë, se vinë do gra, me ndojnë që kanë me fitu pare, edhe shokin shka është edhe ikin. Po, a jeni ma vonë këtu, të thëtë se për vizit për kom pak pullë, mos të shë. Se shumë. Shkruje dhe këta si një vesë shqiptarë. Shkruje, se ki bara këtë në zëndjë stretë. Bodhjën të rinë, bodhjën të rinë. Nga mi lafdu vete, la, du të bjetë falë edhe të qia të Qëshjo? Profesoresha që punojnë vullnetarisht, që tash për as një kohë, unës s'kam qena aktivizumë më shumë se i kom pas do probleme me doni për shëndetsore, edhe kanë bërë shumë fund të madhe. Ju kanë siguru grave me kancer ato farë protezat edhe gjyksore, në kanë një mu dhe domotra gjermane, jemi është edhe na fia, është të në tarsu të na jeta vita për kancer. Ma ndë e fmive, ka dhe fmi në institutin onkologjik që janë prekur nga kanceri. Ta është aty në ju qojmë lodra, do një sen që shtu... Që e mësusja, shumë dimenzionale? Shumë bojmë veprime humanitare. Bravo! Zotë ju rrujtë! Susa, a bënë me të lafdu në shtype, që pa shfarë zoje? Shfarë zoje, jo, së jam zoj. Gjenerat e jemja? A jena gjenerat? Jo. Më lejo të pësë sa vjeqare jemë? Jo, unë jam e vjetër. Ja, ja. Komin në dekadën e tëtë. Ska lidhe vjetë me ty, po vishë për vesë kështo sa, në dekadën e tëtë.
73. Gjenerat. I kanë shumë. Nëse ty s'pet vesë, se thujem ku shoku ishi femna, vesë bon mi vetë femna, as di që shtohesh. Besim shumë herë mosha është vesh numër. Jo. Nuk në ka pengu fare mu, ti jemi edhe bashkëveprimtarë dhe bashkëautorë dhe bashkëluftëtarë. Pikrisht? Se është zonja, vërtet është zonja. Pikrisht për këta kujtas për me i fërmzu, me i fërmzu shikusit, se une e di që më shkru këtu, sa vjeqarë është, po da është ta fërmzim. Po, pikrisht. Për të shikusit. Su se ta rrëjtë zotë i zotë një lukin edhe 200 vjetë arqme. Jo, se ku me di s'ka bona, s'far gërgjubi. Nëse të mësu se, nëse në kamet edhe... Edhe një diska shumë shkosta. Emisioni për ju? Se më mbethet marak me i tërgu opinionit. Unë, me gjithë faktin që i kam finalizu një numër jeshtë zakonisht madhë filmave dokumentarë, që heqë më pak se 20 bëjnë deri tash, që i trajtojnë dy dimenzione, në manë historikun e luftës ushtrisintarë të Kosovës, edhe luftën gjenocidale, në manë luftën e pushtusit sërmbini. Kërësisht, në këta filma i kam trajtu këto dy dimenzioni, por e kam pas fillu edhe një film dokumentar për një vajzë që do t'ju duket mjaft interesant si rëfim dhe që po shpresoj tashme që i kam gjetë donatort për me realizu edhe me finalizu një film dokumentar kushtuar një vajzës me emër dhe mbi emër Drenush Gashi nga fshati Qabiqi Klinës, e cila atë bot, në më thonë në vitin 1999, për ka cishtë në verë në vitin 1999, kur pushtu si sërbë bënd të kërdi mbi civilit shqiptarë, Drenushës i këputët dora nga granatimet sërbe, i vritët nëna dhe i vritët vlau 2 vjeqe gjysë. Drenusha pas luftës, pas intervenimit shumë të shpejt të mjekve të ushtrisë lindarë të Kosovës, ja amputojnë dorën e djath, edhe e qesin në Francë, me babën dhe motërë, në dëmonë, i shpëton baba dhe motërë. Êshtë rëfim shumë emocionus, po shumë interesant për me... Kur e shohim... Drenusha sot i ka 26 vjetë, dhe më 6 vjetë i ka pas kur i ka ndodhë kjo gjërë. Dokumentarin në svetë kur e të pati? Dokumentarin shpresoj shumë, deri ka gjysme vitit që vjenë, ta finalizojmë... Që është martu. Që është martu, ka djallë, dhe më gati 2 vjetë i ka. Shqiptare ka burin, fletë bukur frangjesht, sepse është rritë në Francë, në Strasburgë të Francës, e fletë dhe Shqipën mirë, kom fillu që 11 vjetë me bo gjirime, me realizu, kom gjirime edhe gjatë luftës, kur ka qenë 6 vjetë, edhe tash kur e 26, edhe kur ka qenë 15 vjetë, edhe 18 dhe manë, e kom përcil jetën e soj, dhe du, mi unë jeftu që, duke ju falenderue, gurbet qarve tonë, Labinat Demalis, edhe Bekim Jetullahut, filmi do të finalizohet ka gjysma e vitit që vjenë, dhe do tjetë shumë interesant. Bravo, Kushimon, susen dhe... është ndesa e ish kretarit të Drenasit në gjatë Demok. Mësuse, ku me të një mod ty për nejponim tonë në atë, qësh me të kontaktu njerëzit, thuj letë, halem shrahe i lazi, ose kontaktorin në oksigen, na ju lidhim me mësusen, po dhe po, që qëfar ponime këtu, që po thëtë, kjo është punë e shtetit, po masi që s'pëdhez shtetit, se e kena dizel të lakët. Si Shqipnis. Ska ko. Si Shqipnis, la, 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 la. Jem bo ma heroj do njerës të sa shtetit Shqipnis, sepse punojnë me sinceritet. U dhe? Ska në ko, u marrë me këto punë. Hajtë se mësohën. Kërësohë, na i bom deputete, ju japëm rogat, tash dhe ti blenë do kjera tri. Ska gjo pinesh. Përshpresohën. Pime e jo, e? Përshpresohën. Mësu se falimderit, nësve të falimderit, kësë du më thonë që zvini mo. Vishë është i krytë, kom di shkalej me për popullin tonë. Hade në sretë, hade më suse. Si të nëfirë një vimë, që jemi shnoshe gjallë. Po, ma kismet për zotit. Shumë falenderit. Në sretë, për falenderu e me dhe... Ta është për dashtë të për falenderu luftetarë të Kosovës. Ske për shami falenderu. Sa ta e në tonët, luftën. Po, du të për falenderu shtetet që në hanë një mu gjatë luftës. Si ushtarakisht, si me ndima ushqim, si me roba. Po, du të mi falendurë edhe një grupë muzikorë, Kelly's Family, që e kanë kënu kongën Children of Kosovo. Kështu që thejme me quiz duke falendurë shumë nërset plana dhe zojë. Hajoj, herë sonë të stira, honëm shoha, honëm, vish honëm, më këmë du të me thjerë. Honëm shoha i lazi, falindej shumë. Falindej të suse, suse jetë është gjatë njësret, falindej shumë.